Një ngjarje e rëndë u raportua nga policia e Tiranës të shtunën e 30 majt, ku një vajzë 15 vjeçare u abuzua seksualisht me dhunë nga një burr 65 vjeçar dhe tre persona të tjerë të moshës 20, 16 dhe 15 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, fillimisht autoritetet morën informacion se 65 vjeçari me inicialet AD kishte abuzuar seksualisht me një të mitur. Pas identifikimit, policia e vuri atë në pranga. Hetimet zbuluan se pasi kishte abuzuar me dhunë me të miturën, ai kishte bërë video intime. Këtë video ja kishte dhënë tre personave të tjerë: KP 20 vjeç, RO 16 vjeç dhe FB 15 vjeç, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin, nën kërcënimin e publikimit të videos, kryen gjithashtu marrëdhënie seksuale me dhunë me të miturën. Edhe në këtë rast, 15 vjeçares ju bë video intime dhe ajo kërcënua se pamje do t'i shpërndajshin personave të tjerë. Në këtë pik, ishte policia kriminale e cila ndërhyri duke arrestuar të gjithë personet e përfshirë në këtë ngjarje tronditëse. Në njoftimin për mediat, policia e Tiranës qaron gjithashtu se në dhomën e intervistimit të të miturve dhe në prezencë të nënës, psikologës dhe avokates, specialistët për hetimin e krimeve në drejtimin e prokurorit kanë administruar dëshminë e vajzës dhe të gjitha provat që implikojnë personat e larë përmendur. Gjithashtu është bërë e mundur të sekuestrohet në cilësinë e provës materiale dhe dy telefona celular në të cilat ndodheshin videot. Në përfundim të veprimeve të para hetimore u bë arrestimi i shtetasve AD, KP, RO dhe FB për veprat penale marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, shtytja e të miturve në krim dhe vepra të turpshme, të gjitha kryer në bashkëpunim. Policia thot gjithashtu se në bashkëpunim me prokurorin po vijon puna për të verifikuar nëse ka persona të tjerë të implikuar në këtë rast të abuzimit seksual me dhunë me të mitur.